astrologen Meri Sheu, më të famshme në Shqipëri dhe më të dashurën. Kemi renditur 6 shenjat e para, vazhdojmë me 6 të tjera. Pra në vendin e 6, zbulojmë që qëndron shenja e, me njerë na vjen grafika në ndim, për kuptuar që në vendin e 6 qëndrojnë luanët. Luanët tashmë më në fund mund të realizojnë një premtim, një ëndër të madh në jetën e tyre, mund të martohen. Dhe qeshori është mirë lajm të bukur. Një lajm i mrekullueshëm për luanët. Pastaj, nëse luanët përveç martesës kanë pasur një ëndër për të ikur jashtë, për të investuar një shkollë ose për të bërë një udhtim, këto data 8-9-12 duhet mi kenë në kujdesin e vet. Ose në një çështje ekonomike. Si thime, apo data që nisën? Që prishin gjëra, ose i vështirësojnë veprimet e tyre, ose çështje ekonomike, ose çështje ligjore, ose çështje që kanë të bëjnë me ligjin, me udhtimin, me kontaktet me jashtë, ose çështje akademike. Këtë do ta kenë kujdes. Pra, por ajo që tham është e bukur, pra realizohet një ëndër e madhe për ata që duan të martohen, ose kanë një premtim martesë, ose kanë një gjë që duan ta realizojnë. Super. Kalojmë në vendin e 5, të shohim në vendin e 5, janë virgjëreshët. Virgjëreshët e marrin të pozicion vetëm fal Marsit në Dem, që do marrin një energji pozitive, nëse te Demi ky shkatron nerva kështu te virgjëreshat bëhet më alat, kështu që i bën më të forta, më menaxhuese. Por mos harojmë, data 8, 9 dhe 12 janë të vështira dhe për shumë virgjëresha, sepse shumë planet në binjak përballen me Saturnin në peshq dhe prishin ekuilibrat në sa çështje martesë, në çështje pune, bashkëpunime, dhe kontakte me shtetin, ato që virgjëresha që kanë punë me shtetin, ose duan të bëjnë punë me shtetin. 8, 9 dhe 12, këto janë tre data. Pastaj, hëna e plot në datën 21, është një simbol i bukur, hëna e plot në Britësia, bie për virgjëreshat, një stimul të mirë, një relaksim, një realizim ëndre në dashuri, ose bukuri. Një gjithë bukur në jetën e tyre, një krim të arritë të bukur, ose një vlerësim shumë pozitiv. Gjithë e mirë, në gafërët, në presi nga forët. Gafërët do jenë të favorizuar në këtë pozicion, se mas datës 16 futet Afrodita në shenjën e tyre, pasaj futet dhe Merkuri në shenjën e tyre, futet dhe Dielli në shenjën e tyre, dhe me sa duket Mari në Hovë, edhe Marsi në Dem, nuk është keq, i jep një mbështetje dhe për kraje, kështu që gafërët do shijojnë mesin e muajt e tutje. Por, fillimi mesit të muajt do gjithë të planetët në gafërët do bëjnë në katër këndësh me Plutonin në ujor dhe mund të kenë një umbje, një trasti, një pasiguri, por do vlerësohen shumë shpejt, do shpërblehen shumë shpejt për ato, si të themi, me një dorë të hedh, me një dorë të pret, dhe shumë shpejt do bëhet ky ndryshimi i duarve. Do thonë, një vështirësi do kompensohet shumë shpejt me një mirësi. Kështu që shumë gafore që do ndjejnë një presion, një vështirësi në mesin e muajt më njëherë mbas datës 17-18, do të kuptojnë që direkt mbas datës 20 pastaj fillon një proces më i pozitiv dhe një bashkëpunim shumë i rëndësishëm në datën 21. Dhe i fton nga fojë të marim pjesë në një gjëtë të rëndësishme. Dhe shkojmë në tre vendet e para, zbulojmë që në vendin e tretë, që ndrojnë peshoreja. Urime peshoreve. Peshoret, si që kemi thënë, janë nga më të favorizuarat me planetët në binjak, do ecin, do përparojnë dhe këto në ultime, në kontakte me jashtë, çështje sociale, do bëjnë më të njohura, më me famë, do publikojnë, vetëm do kenë kujdes 8, 9 dhe 12, në një skandal, në një lek që ikën pa lidhje, në një ndarje, në një pasiguri në çift, e gjëra të tilla. Por shumë shpejt vjen. Mos luturoni se jeni në vendin e tretë, mund të ndodhë edhe këto apo jo. Mund të ndodhin, por shumë shpejt mund të plotësohen me një dëshirë të dytë, pra ta gjej fatin atje ku nuk e kishin pritur, ose karma thon që rikthehet diku tjetër, e prisnin diku, rikthehet diku dhe shumë peshore mund të kenë edhe këto fejesa martesa pavarësisht një ndarje të vështirë ose lajmit që dikush i ka trastuar më përpara dhe ata e marrin tani lajmin, e kanë kapërcyer si marrëdhënie, por gjithmonë lajmi është ai që të mundon dhe të streson. Dhe shkojmë në vendin e dytë. Aty qëndrojnë Binjakët, urime për binjakët. Shumë planet në shenjën e tyre, sot futet dhe Merkuri në shenjën e tyre, Afrodita aty, Dielli aty, kanë dhe Jupiterin aty. Kështu që mos u thoni që i ka binat binjakët, sepse tashmë do ta shikojnë veten shumë shpesh në renditje në vendet e para. Por direkt bëhet kjo 8, 9 dhe 12 bëhet se u bë kështu si numër fati, po jo fati tamam. Kundërshtohen në këto ditë gjithë planetët në binjak, është
hënare në datën 6 në Binjak, kështu që kemi hapje të reja, mundësi të reja, shumë gjëra të mira, por kundërshtohen pastaj gjithë këta planet me Saturnin në peshk, kështu që shumë Binjak që kanë të bëjnë me pushtetin, me punë të rëndësishme, martesa të rëndësishme, këtu do të shikojnë mirë marrëdhëniet se mund të kenë komplikime, debate, humbje, prishje dhe rikthime mbrapa. Pastaj çlirohet situata dhe nga mesi i muajit, sidomos mas datës 20, tutje mund të favorizohen dhe në ekonomi. Nuk do thoshja 17-18 nuk favorizohen sepse futet afër dita ngafore dhe Merkuri ngafore, por kanë përballje me Plutonin dhe aty mund të kemi humbje të padiskutueshme nga një menaxhim i keq ose një fatkeqësi që humbet. Dhe kemi mbërritur në vendin e parë, le të zbulojmë se cila shenjë qëndron në vendin e parë. Ujora. Ujora. Urime për Ujora. Ja një nga shenjat më me fat. Muajin, shenja më me fat e muajit qershor. Një nga shenjat më me fat dhe muajit qershor në dashuri një herë do shkëlqejnë, do shëndrisin, pavarësisht këtyre datave që thash unë që mund të kenë një vështirësi derisa të marri përpara ajo motori i punëve të tyre ekonomike ose erotike, sepse bën të heci po ngec, bën të heci po ngec, është prishur, por do marri përpara, kështu që mbas datës 12 shumë ujor do ta shikojnë veten të mirë në dashuri, në punëra, në reflektime ekonomike, mund të zënë punë të rëndësishme, mund të bëjnë publicitet, mund të marrë një punë me lek, pastaj mbas mesit të muajit e tutje, dhe mund të bëhen dhe shumë romantik nga data 21, një dashuri e papritur, jo e papritur, por një dashuri që i bën të ndjehen mirë, ose të futen dhe ata në romanca, s'pare janë romantik. Ne puna, dashuria, të gjitha e pas kanë të mirë. Po, pavarësisht këtyre datave që them unë, që janë pak problematike për të gjithë, 8, 9, 12, por edhe 17, 18, 19, aty. Pastaj gjitha datat e tjera, mendoj që ujoro do ecin, do përparojnë shumë mirë dhe mund të fitoj. Bëhen dhe romantik. Se që nga muaj tyre, le temi, ky muaj, ky qershor, 2024, si ta koka ujore, presojnë ata, kështu që shijojni. Mirë, atëherë, ky ishte parashikimi në renditja e shenjave. Tani një këshill për të gjitha në tërsi, sepse tani që i fiksuam mirë shenjë ato datat, jemi shumë të... Atëherë, duke marë parashysh, për që planet... 8, 9 dhe 12 qershor ishin data delikate, gati-gati për të gjitha shenjat. Duke marë parashysh që shumë planete janë Binjak, dhe Binjak ka të bëjë me komunikimin, dhe planeti i fatit Jupiteri është në Binjak, dhe aty çdo gjë na vjen nga komunikimi, nga marrëdhënia, nga intelekti, nga leximet, nga shkrimet, nga ato që marrim në jetën tonë të përditshme, të gjithë janë më shumë të përfshirë në jetën e përditshme, sepse diçka do shohin, do kuptojnë, do marrin, do menaxhojnë. Pavarësisht momenteve të vështira, sepse kur shikon shumë, lëviz shumë, dëgjon edhe shumë, dhe jo të gjitha ato që dëgjon janë të mira ose janë ato që do të dëgjosh. Shumë do surprizohen, madje do mendojnë që janë tradhtuar, u si që ka kush më ka tradhtuar, kush më ka bërë prapasken, do merren vesh të gjitha. Por e rëndësishme është që këto ka përcejnë shpejt. Pra nuk janë fatale këto marrëdhënie ose këto që dëgjojmë në këtë periudhë. Për të gjithë ata që duan një parashikim më të personalizuar e gjenë Merisheu në Facebook me Merisheu, kurse në Instagram me merisheu.as. Aty mi aplot i shkruani Merit edhe mund të keni një komunikim më të drejt për drejt edhe shumë më të sakle, temi shumë më të detajuar. Po, më profesional, po patjetër. Mund të dëshironi. Falenderoj shumë. Edhe unë falenderoj, gjithë. Si gjithë më grajësi që të patëm të të hëndë, do të kemi sërish të hëndën tjetër me javën e ardhme të muaj qershor, ndërkohë që unë ju falenderoj dhe juve të dashur miq për vëmendjen që na ndoqët edhe sot si çdo ditë me besnikëri. Faleminderit, jemi nesër.